E pra të nderuar miq, ja ku po takohemi sërish së bashku. Jam këtu me ju për të ndaluar tani në një minutazh të shkurtër tek e preferuara juaj Egli Tako. Egli Tako, pa marrë parasysh që ka shumë angazhime, që ka ditë të tepër të lodhshme, do me thënë punon me projektin e saj Yezdej, që është një projekt që të paktën ne që merremi me këtë profesion ne kuptojmë se çfarë lloj angazhimi dëshiron ky projekt të ketë. Do me thënë çfarë lloj përkushtimi, çfarë lloj vëmendje, sa energji duhet fokusuar tek ky projekt. Egli Tako këtë e qanë më së miri, këtë e trajton më së bukuri. Do me thënë Yezdej është formacioni që ka ardhur në formën më të mirë dhe më të duhur nga personazhi Egli Tako. Por ajo në asnjë mënyrë nuk haron edhe ato të cilët e duan, e mbështesin, e duar trokasin dhe i dhurojnë dashurinë më të bukur pa kushte. Bëhet fjalë për ndjekësit e saj, bëhet fjalë për fansat e saj që Egli ka në zemër edhe në shpirt. Në grupin e Eglit ka ardhur një video që ju po e shikoni në fakt në prapavijën time. Bëhet fjalë për Eglin e cila në momentet e saj të relaksit, të qetësisë pas të gjitha angazhimeve që një njeri ka në përditshmërinë e saj, dëshiron që t'ju dhuron emocion, dashuri dhe pozitivitet ndjekësve, miqve dhe një puthje në fakt prej larg dhe Egli këtë gjë e ka bërë më së miri. Ajo ka postuar një video, është e veshur me të bardhë, me flokë të lëshuar shumë e bukur, tepër dinjitoze, tepër tërheqëse, tepër fantastike dhe po mundohet në të gjitha format të respektoj dhe të jetë falenderuese në një farë mënyre për miqtë të saj, për njerëzit të cilët e ndjekin dhe i dhurojnë shumë emocion dhe dashuri. Dhe Egli Tako këtë gjë e ka bërë. Ajo ka postuar këtë videon duke i puthur dhe duke u thënë faleminderit në të gjitha format. Egli gjithmonë ka qenë falenderuese, gjithmonë ka qenë mirënjohëse ndaj njerëzive të cilët e kanë dashur, e kanë mbështetur, i kanë qëndruar pranë dhe kjo tregon që Egli është një artiste që pa marrë parasysh se çfarë të ndodh, ajo vazhdon të mbetet me këmbë në tokë. Ajo vazhdon të mbetet në fund të ditës njeri dhe këtë gjë e bën më së miri. Të qenurit njeri, Egli e bën më së miri dhe më së bukuri. Një artiste që lufton vetëm e vetëm për të sjellur artin e saj në të gjitha dimensionet, një artiste që në çdo puntat të emisionit Yezdej tregon më shumë njerëzillikun e saj, një fenomen që kohët e fundit fatkeqësisht ka humbur. Një artiste që çdo ditë na bën për vete dhe na tërheq me pozitivitetin dhe karakterin apo njeriun që ajo ka. Dhe pikërisht Egli Tako është një ndër vajzat më të komentuara, një ndër vajzat më të klikuara dhe një ndër vajzat që dhuron më shumë dashuri. Fansat e manifestojnë këtë moment, e manifestojnë këtë gjë me Eglin dhe e jetojnë pafund kur Egli Tako dhuron nga një gjë të bukur prej vetes së saj. Dua të marr mendimin tuaj si e vlerësoni këtë modesti të Eglit në përditshmërinë e saj.